Pre dy vite shbeshke e malsi madhe ka deklaruar se ka gati projektin për indërtimin e rrugës i luginës e rjollit, por dërita një asgjë në terenin konkret. Në munges të fondeve, je ka përreqitur fondit shqiptar të zhvillimit dhe dheri sot as një përgjigje. Nga gremira dheri në rjoll, kjo rrugë shërben për 5 fshatre të kse zone, por në kushtet që është qarkullimi automjetëve, ka vështërësi të më dha. Tonë, më kanë asfaltu, i këtë, si kora as do me ditë kush gjopër Edhe këta njësë janë gjina janë se me bëme, me, me bo këtë rrugë, dalin se ka dronë, do pranë që ka ndra poshtë e rëpjit, vinë e punojnë të u shkojnë atje. Imaginoni që të pak të në 6 vite që unë kam këtu, këtu nuk është hedhë një lopat me zhavor apo inerte, për të përmirësu gjëndjen që banorët të mund të lëvizhin rehatë. Bolganorë funde, bolganorë ashtu në kanë thonë, dhe shkur vinë për vota, bojnë namin, e cizë, e jizë, me fjallë masa ne harrohet çdo gjë, shumë e nevojshme. Kjo se kjo se ju e bani për shembull, si më thon preçi, po një si bën e bëra Tu makinë që e bën mi dy herë në kohë taksia vogla. I herë e bën, edhe atë herë e prish. Ne më shkojmë në, me në oficinë, mekanik më me godit më ashtu. Ka vënë shumë mirë për mua mu shfryzuar për turizme për këtë gjëna që janë. Po, atë din çeveria din shteti. Ka tre dekataj që banorve të fshatrave të luginë në Soriolet u premtohet regullimi këse rrugë e dyri në grue mjerë, por si zakonisht premtime. A kanë dorë vetë atë bashkisë, atë me dorë të pojnë atë punë. A do në azdo në dina dhe gjithë këni i kanë pojnë, këtu jo. Përveç kësaj, këto i kanë vetë investimin, do me thamë sepse nga këtu fornizohet 80% 10% e zonës me ujë edhe leket që meren nga të meren, dhe janë të pare që duhet, normalisht, por edhe për të dhe pak t'i zhvillim kësaj zone se ka nërë bukurit më të bukra, mund t'a them edhe më të bukra se në req, apo në razëm, apo në zone tjetër që është dhe në prioritet, dërsa këto ja lënë në mshirë të fatit, dhe nuk e di arsyën akoma se pse bashkia ka bo një ndarje jo të sak të investimeve. Bot nevojshme për mas buket, që manë shpirtin buka, rruga ashtë e dujta për ikë njerëzimë. Shumë të ndra kanë hinë këtë rrugë, shumë gjonat të pëbohatë, së të pëbohatë për e kanë në shumë zdo vëtë Linaj, Eksh, Lepurosh, Kurt e Rjoll, janë pes fshatrat e luginës e Rjollit që lidhen me këtë rrugë të gjatë 17 km. Rindërtimi saj do të jep të njënzit të shpejt zhvillimi turistik në këtë zonë, pasi lugina e Rjollit ofërnë mundësit të shumëta për këtë sektor. Fal dhe fakte që fshatrat e saj të gjitha janë të banuara, pra mjafton rindërtimi e rrugës si investimi kryesor për të ndikuar mbronda një kohë të shkurëtër në përmjërsimin e kushteve të jetës për gjithë këtë zonë.